me prishinë e marrëdhënie me Jugosllavinë, ne na hoqën nga Berati dhe na qunë në Turant të Pelenës. Aty filloi pastaj tmerri i vërtet. Sa vjeç i Jugosllavisë në Turan? Në Turan mund të kem qenë 5 vjeç. Në Turan na futën në një stall baktish. Aty ishte mizerje, pislik i madh, mungesë ushqimi, të gjitha bashkë dhe shumë fëmijë humën jetën. Atëherë Ministria e Mendshme e pa që mund të zhdukështi të gjithë njerëzit aty, na qunë në Tepelen në kamp. Kampi i Tepelenës kishte qenë dikur kamp i italianëve, pra ushtria italiane në luftën italo-greke kishte ndërtu disa gazerma. Në Tepelen ishim rreth 2500 të internuar. Ky kamp ishte me të vërtetë ka një krahasim me Mauthausen. Ishte kamp çfarosje. Aty kishte kampi përbashkët nga gra, pleqë dhe fëmijë. E të mërshmja ishte jo vetë mungesa ushqimit, po ishte pasiguria kur delshe në borë. O borë ishte i gjithë minumë, pra nga lufta italo-greke. Dhe ne fëmijëve, 14 vjeqe në altë, i ndirëshin punë, me pru drunë, gurë, plehë për policinë e kampit. Se jashtë telave ishte komanda e policisë. Ndërsa fëmijët ditëve të pushimit, ditëve të diela, i gjinin me mbledh këto bomba dhe me shtivu si puna druve. Dhe të shminonin fëmijët? Po, po. Dhe më e të mërshmja ishte sepse nga që në gazerë, në një gazerë për shemën mund të ishin 1000 veta, atëhere gratë e shkreta mërshin me la robët, me la fëmijët. Dhe shpesh që lonte që sa nëshin zjarëmin, këshin bu kazanin, e fëmijët rrëth zjarëmit më ngrovë, nga poshtë kishte minë, shpërthente dhe bashkëte, ka pas mjaft raste që e në bënë cëpë fëmija. Da, ishin familje nga mirë dita, po em në nuk më kujtohen. E, ma i men, po përsëri em në shumë kujtohet, aty vdishin fëmi shumë edhe pleqë, po në një rast, që dekë dy fëmijë binjak dhe nuk kishte arkivol. Atëherë nana prish djepin tim dhe me atë copa drasësh sajun dy arkivola. Uria ishte e të mërshme. Djali ajtë ishte në atë kohë 9 vjeç, Zefi, bashkë me një shokun e vetë, një liman kolecin, mos ka bohëm, dalin nga telat dhe shkojnë me mbledh, është një loj ferë që shon do kokrat kuqe, murriza, nuk e di si i thonë, mirë po i pa policia, dhe kur u futën kam, i kapën të dy, aqë njani 9 vjetë, njani 8 vjetë, dhe i lidhen për shtylle dhe i majtën gjithë natën të lidhen për shtylle, buzë qezmes. Atëhere
edhe ne kemi nejtë se ata ishin fëmijë dhe bërtisin gjithë natën. Era frynte ajo qezme, ju shkonte nga era, shtynte dhe i lakte. Këta, si fëmija që i punon fantazia, o rishin të thirë o nanë, se përna hashtriga, nga friga i kishin të lidhë për shtyllët. Si jeni me? Absolutisht, ne mërëna telave i thirëshin nanët që ja ku jemi, mos kini frigë, edhe kjo punë vazhdoj derin mjesë nuk i lirun. Pra, jo më shumë që 9 vjetë. I majtën gjithë të kohën të jetë. Që gjithë ta shuria ishte të mërshme. Dhe gjithë kjo gazerim kishte një sobë. Një sobë. Dhe njerëzit shtyheshin, lidhshin lana dushku. Lende quhër, lende. Ato ishin zeherë. Njërë po urije ishte urije. Edhe shtyheshin kush me i pjekë, ma përpara me i hangë. Vajzat të reja, si që ishte motra ime, Hyrje Kupi, Elena Merlika, mjaft tjera, Sosi Sokoli, një Violeta Gole, i njëtëshme malit me prëmë drunë, si që thash, ose me bajt plehën koriz, me prëmë përbaqën e policisë, edhe vjen një moment, nuk dija thashe Elena Merlika, ishte ma e madhe, ja. Vjen një moment edhe këty një juksharë, shpirtin ma e të hundës, ta menosh vetën të njitë shmalit, të zbresi shmalit, të smit njom, 12 vjeq, 13 vjeq, edhe kaloshin edhe një urë. Edhe kur shkonin edhe kur vishin nga jo urë, edhe kishin foljen e me tjetërit që të hidheshin nga ura. Po, të vajzat, të hidheshin nga ura në vjos, edhe me i dhanë fond të nevujtjeve. Atere Elena, si tash, ishte ma e pjekun, i thotë, mirë, thotë se po ip një fund jetës ju, thotë, po a menoni për nana tu e qëfar dhimje i shkaktoni. Edhe hoqë ndorë nga ajo. E të mërshme ishte tjetër, se njerëzit disin edhe i varrosin jashtë kampit. Pastaj, mas do kohë, as pakalu një vit, ti transferojmë vorët, ti qojmë në bënç, në të ura bënçës. E do të bënë të njerëzit e familjës? Mas do kohë, prap, i transferoshin prap pretje dhe i bishin buz kampit, buz vjosët. Janë lëviz pra tre herë. Dhe sot i ka marë lumi vjosa dhe nuk kanë varë kërkon. A i dini pëse u bësh vendosja dhe e dytë? Shiko, unë mendoj që vendosja është ba pikërisht që ata mos kenë varë. Sepse edhe në ekzekutimet e tjera që janë bënë, edhe ma vonë, tregojnë që i kanë ekzekutu në një vend të caktum, dhe prej aty përsëri i kanë lëviz, sepse dikush mund t'i ketë pa, mund t'i ketë një gjuhë, se ku janë ekzekutu, dhe përsëri i kanë lëviz në mënyrë që ato mos t'i gjuhë. Një periudhe tjetër është nga kampit e Pelenës, morën disa familje i qunë Porto Palermo, në kalanë e Porto Palermo. Në tje një të merë i vërtet, ajo kalaja, si gjitha kalanat, ishte pa dyrë, pa pengjere. Mirë po që fatë se i këthyn prapë në Tepelen, vjen një anije, edhe këta menun, sigurimi Ministria Mërëshme menun, se ta shqipo vinë anijet për me i marë të internumit që ishin në Porto Palermo, edhe nuk i lanë shumë i hoqen i këthyn prapë në kampë. Mirë po, që nodhi, nga që këshin najtë nërësirë, ata nuk shifshin. Edhe etëshin kamadorës. Atëherë një doktor Luka, ndëhynë dhe ju thotë komandës që këta duhet të hanë qepë. Përshë, duhet të hanë qepë. Edhe jashtë atë telave,
Ja shtë të eleve ishte bachja e këtyne, e policisë. Dhe fillun me hangër qep, speca, edhe fillun nga del nga dal për me ju ardhë drita e syve. Ajo, unë shpesh herë them, si është mundën që njëriju, me njëriju tjetë kaq bish, kaq nuk më rritë a kuptoj. Si të mos edhe tek fëmija, jashtë a kampit, tash ishte baqja. Ne ishim mrena telave. I verës, kur ishte periuda e shalqinit e pjepnit, policia shkosht në këputëshin shalqinin e pjepnit, dhe nuk e hashin zyrë, që mos të shifshin e, po e hashin aty në baqje që ne të shikoshim. Edhe të gjithë mitë ishim shtetë durë të tela duke pritë se mos po jep polici, oficerat, nëj rris pjepëna, nëj rris shaqin. Jo vetëm kaqë që nuk i ipshin, po dhe lkurat i ripshin, edhe pastaj i hithshin lkurat mërëna telave, edhe fëmijët turreshin duke u shtynë njëri me tjetrin, me kapat të copë lkurë, kishte raste që edhe binte me kokën që mente djakos është. Si thash, nga që kishte dynjet madhe njerëzish, shumica pra ishin pleq, gra dhe fmi, por ishin familjet ma fisnike të Shqipnis në të kampe. Ma i men një burë zëtni nga Aleko e kishte emnin, ishte thoshin një familje tregtarësh nga Përmeti. Mirë po, pisliku ishte shumë i madhë. Ishte një periudhë që i myti morri. Dhe policia bënte kontrole. Edhe këti të shkretit ishte burri vjetër, në atëherë mund këtë qenë afër 60 ma shumë. Edhe i gjenë një morë. E dytërona i komandanti kampit të një Togar Hakiu, i hapë gojnë edhe a futë morë në gojë. Një gruë, nga puka, një prend Tarçukja që është, asaj i varin, më falë, i varin një govat të neqe dhe ja mushin me fekale dhe ja varin në qafë dhe ja bjën rrëth kamit. S'kishte ba normën më duket edhe. Njerëzit edhe topiteshin, sepse aty për dit kishte vdekje. Për dit kishte vdekje, jo fmi, jo pleq. Edhe topiteshin edhe ndjenjat. Bashte, si me thanë, një gja monotone. Nuk të shkakton të, dyko thellë pa tjetër që është po, që ta është bashkë e muzike për dishë me vaj. Kur ju marën dhe... Në Berat. Po, a ju kujton, ma përshkur një qikë skenën? E këtu, vinë dhe me kojë, me mushka kështu, ne na... veshur, me shkishim veshur, se jo ashtu, dhe në nisin për në qytet. Prej atje, pastaj, në kalojnë në Berat. Berat, për disa ko, një pjesë të këtyre fëmive, se ishim shumë, sa të them, ishim shumë, me që këto burrat ishin në burkë, i liruan, e shkun ke shpia, një pjesë në bem në ishim atje. Më vonë edhe këto i kanë internuar në bas 50-ës. Që na jepte shteti. Ne si të vegjil, kishim, quheshim ordinerë, që më thonë që nuk punonim, dhe mërshim vetëm 400 gram bukë misri. Asë një gjë tjetërë. Në qofë se smurëshim, shkoshim në spital, pa pare.
thon, na i heqte Ministria e Mershme. Ose, në qo se mershim në i recet, se ne s'kishim asni të ardhur, dërzonim recetën në, e shonim në dek, ato na jepshin lekët përsa bënda jo receta. Kjo ka qenë, nërsa nuk kishim asni loj ushqimi, vetëm 400 gram buk. Edhe fmit. Fmit. Ato që punonin, kishin këtë 600, po ne qushim ordiner, kishim 400 gram buk. Asni loj, as veshje, as mafje, asni loj tjetër. Më vonë, një pjesë, kështu ju një pjesë, po ato të kampit kalun nga Berati, u grumbulluan në Kosovë. Këtu u seleksionun, këta që ishin punëtor, kishin drejt edhe të gjellës. Gjellë të zarzavate, këto se shishte kjo supa, kurse ne ordineret, jo. Ne kishim vetëm 400 gram të bukës mizrit. Ordineret që mëshim fëmijit? Fëmijit. Ne që ushim ordineret. Dhe të them të drejtën, ishim, filluam të rritëshim, ne të një bëshim, na 3-14 vjeç, 13 vjeç, kështu. Ishim në gazerma, që, në gazerma, në baraka, që të Italisë, këta, Në Kuqov, barakat Italisë, kështu pa qenë për punëtorët edhe ishin gjatë lumit që ishte aty, aty ishim instaluarne, greshim në mënjë, bëj apeli punëtorët që shkonin në punë, edhe meteshim vetëm këto të pa aftët dhe në fëmijit. Mundësisht, se ishte kretë bujshësia aty e misat, futëshim në përmisë, nëse mund të gjenim në një shalqi të pa pjekur, ashtu si që ishte, e melnim dhe ajo ishte fitorja bëjë madhe që mund të anë, nuk dinim të aqeronim, po ashtu si që ishte. Në 28-ën, në kohën që filloj vjeshta, del një urdër, komandant në të kohë, nuk ishte më i pandi, ishte Gjafer Pogaqe, i Togër. Një njeri shumë indiferent, edhe pse vdisje, se kishe shumë problem, edhe pse rroje, se kishe shumë problem. Edhe, si, i kujtoj këto ftyra, këto ashtu, dhe na japin urdhur, të gjithë këta ordinerët, me gjithë nënat e tyre, këto që ishin edhe të pa afta ashtu, të shkojnë në Beratë. Ne në shenë kalat Beratit. Aty, në sistemojnë, ose në shpit braktisura, që s'kishin as dyre as dritare, ose kur s'kisht, s'pati mundësi ashtu, familjarëve të umershin nga një dhomë, dhe u afuqshin 2-3 familje nga ne, u afuqshin në një dhomë që rrinim, në dhomët e këtyre Beratësve. Aty, thonë të fillojmë shkollën. Edhe, një pjesë, klasë parë unike, që kush e kështë po, kush se kështë po, pjesa tjetër në klasë dytë, e filluam shkollën atë vitë. Ishte një... Ne vazhdonim në atë kohë, po vetëm me bukë misri. Nuk kishim as gjellë, as... Në këte kohë, me që filluam shkollën ne, ne e bënë bukën 600 gramë. Deri atë vit kaluam deri në pranverë. Në pranverë, një muaj, dy muaj, pa maruar shkolla, viti shkollor, vjen një urdhër për të transferuar për në Tepelen. Një ndodhi, një tragedie. Ishin 7-8 makina, kështoj që ishin, në grumbullorin, në kështu si punë, plashke se ne s'kishim asë ashtu. Dy polici ishin, futishin para makines, dy ishin sipër në makinë. Edhe vazhdonim natën, ditën. Nuk ishte... Masi kalojmë, ato malet në Beratë duke unë gjitur këtë duke shku për në Këlqyrë.
vjen alarm, ishim një makinë me ashtu, u thot, u rëzoa një makinë. Dhe malojnë makinat, zbresim ne, shkojmë makina kështë e bërë disa salto kështu, dhe shkojmë e gjemë, që të shohim, i gjenim ato fëmijët në për kashuba, një u lurindem në atë kra, njëm këtë kra, kërko këteja, për që të mos e zgjas këtu, në këte aksident, të vdekur ishte vetëm shifti Petrela. Më vonë, mësova se që ishte tri, smunjet pastaj, me ndo në një kamp të mbyllur kështu, pa asë një loj kushe, sidomos të djetës ashtu, të bjere dizenteria dhe tifua. Në Turan? Në Turan. Në këte ko, filloj ajo, 1, 2, 3, 4, 5, dhe në 6 i kom nëmruar unë në ditë. Sidomos në fëmi dhe të moshuar. I bin të punë 24 orë, 2 ditë, 3 ditë. Nuk kishim të merrim një aspirin diku. Dhe as ty të afrohin në një ndihmë mjekësore. Komanda e kampit? Komanda e kampit e kishtë, ishte aty. Vetëm kishte siguruar një skuadër që bënin varret, dhe ato shkonin në mëngjes, hapin një varr se përsa kishin vdekur natën një apo dy, dhe thonin tashi rrini atje, edhe hapin një tjetër, hapin një tjetër, hapin një tjetër. Këto varre u bën nën varret e italianëve. Aty kishin këto ushtarë italianë, po ato ishin me varre me gjithë, kurse ne i futshim direkt. Pa, shtu vetëm i mbulonim me dhe, nuk kishim asë drasa, asë një nga mjekë që nuk e përshkruaj dot. Ai vjen, shikon, edhe ka vuhë duart kështu. Pse më prut këtu, thaj. Ai, kur tha, pse më prut këtu, njeri ulurinte, nga dhimbjet e dizenterijet kanë shumë dhimbje. Po dhe tifë, po tifë nga njerë të bije dhe mbetë është ashtu, nuk e merë veshë se ku je. Kjetëri ashtu, pëse me prodhë këtu, thaj. Në dhe thënë atila, si të mos ishin nanat, kur shushën fëmi që i po i shtrihi, për të vdekur, nuk kishte më. Banjën e që ishte aty, i kishin dy banjat, i hoqim këto banjat aty dhe banjat i bëm jashta. Njërën banjë e përdorëm për morgë, dhe njërën e përdorëm për magazin të ushqimeve që vinin, mërshin në kazani dhe e grumbullonin ke ajo banja aty. Nërsa banjat përdale, bëm jashta. Njërën e përdorëm për morgë. Mos e harroj këtë punën e kësaj, ishte shumë e vogël kjo banja. Dhe kur vdishin ma shumë se dy, ne i vishim njërimi tjetrin. Por nuk ankoheshin këta se ishin të urtë ata që vdisin. Nuk... Erdhën këto mërditorët dhe nuk ishte vend brashtu, për të futur për të srehuar, rrinin edhe jashta. Thamë neve, ishte që binte këto smundet epidemike, edhe kjo ishte ullur, të parë këto babë me syrë se kemi qenë veti dytja, veti treti, edhe një djale kishte këte, një djale kishte këte, po merim me këte djale që kishte në të djatë. Dhe po që edhe qante me të vogël, po mundohi, s'kishte, thash një aspirin nuk ishin. Në këtë kohë vdes. Kjo vdes, po të fort, a, po e merte, regullor, të grumullohen dhe të ato që kishte për afer, po e ndimonin në kashtu. Kur këthet këtë titri, kishte vdekur. Në këtë kohë, pa kështu, dhe unë gritë,
edhe filloj të qeshje. Po qeshje si sot e kësaj dite. Shkulli flokët në fillim, pastaj filloj e qeshi. Ne u habitëm se dhe tri e shtu. Dhe dihet këto, se shumë veta i vdishin të dy, ajo u shmend. Qa bani atje majtë në kamp të shmend? Në kamp, aty, qa bani të vetëm qeshte, qante, kjo ishte e gjithë historia. Në kamp, vinte një, ishte një batalion shetitës ndjekës. Komandanti këti batalioni quhej Bajram. Njeriu më sadist, njeriu më kriminal, nuk ja gjen njeriu, se unë nuk duhet të flas. Unë kam shumë veta këto që vashu, por nuk... Dhe këta shkonin një sasi punëtorë, këto që bënin dru për ushtrin. Po flenin ati gjatë gjithë javës. Në kryet javës, në mal. Bënin kështu kasolde, improvizorin kasolde kështu dhe punonin gjithë ditën. A i kur këtheshin dark, a i gjithë për drure. Dhe në fund, merë vesht për i gjithë, qefja ti, i gjithë bëllitarë, se këshin gjithë artaj dhe i gjithë i bante. Dhe pëse këshin bërë normën? Orë, s'kishte punë asë dërnë të dinte, bërë normën. Jo që rritë gjithë ditën, më kështu, vu. Programit ditës ishe kështu. Në orën 5 të mëgjesit, të gjithë gazerma, një mas një, bëshin apelin. I math, i vogël. S'kishte matë vogël, të vogël ishin shumë pak. Ne që ushim të mëdhej, po kalove 14 vjeç ishim të mëdhej. Edhe bonin apel në dilnim jashta, dimër apo behart ishte. Mas e jashtu, pastaj, punëtorët shkonin, melin supën kë kushina, dhe shkonin apel tek komanda. Pre ati e niseshin, e shkoshin në punë në malet e Turanit. Nga këta, ajo që të merë përveshuris, për ashtu, ishte se mbem të zhveshu, të zbathur, u kjo që të merë i bajma. Së solën asë një rogë? Nuk kishim asë një të them të drejten, kur kom pa unë këto në kampet të ashvisit me ashtu, bijamat, me ato ashtu, unë u bërë zgjelos. Grumoloshin darkë vonë, dhe në darkë vonë, doni ngarkonin me dru. Dhe nga malet e të oranit, deri këtë dege i punëve të me lëshme, ashtu. Dikush ku shqe një litar, kështë se kishtë shu e fjalë, nuk kishtë kërkuar asë pare, asë gjë, kështë thëmë, po mund të mbëjnë një tërkuz. Ma te për ashtu, për litar. Kush kishtë litar me tel, teli i priste, si do mos ke femrat njerë që... I kujton plagë. Për që do të them unë? Shkaktuar plagë në gjoks, më falë, dhe i vinte rënë, tani të vinte të me kohi. Dhe i dhe unë, kam motë se në bashkë i mi ashtu, ose bje një ashtu. I me kohi a gjoksin si a kështë e prej teli. Këp unë të ngarkosh një orë, me dru, pa granë, pa pi, pa zveshur, zbathur, e dojshoj atje. Këtu kishte raste që në njën nga këto policet apo këto kapterë që ishte ashtu, kishte i natë, me në një kishte i natë, ose për qefë, e ngarkon të mbin ngarkes. Aje nuk mund të vazhdojnë të detë rrugën, por mes rrugës binte. Në qofë se binte, këte e... i hishin në shqelma, po këpucët në të kohë të ushtarakve të kanë qenë me pafka hekuri. Qoftë ke këmë, qoftë ashtu. Ate e bënin pasi e binin në barelë, se nuk vinte do të ashtu. Kur në një ishte që nuk duhu i bërë kështu, shumë veta i rrinin mrapa dhe hishin nga një dru. Dhe vinin be ashtu. Hese pak, hishtë e tjetër një dru, sa për mos të rënë, se e vdisnin kapterat në shqelma. Përni në dru, në malet e Benshës, jo në Turan,
dhe ato drut atje i hidhin në bench dhe i shoqëronin, ishin skuadra të caktuara, kjo skuadër do bënte kash me trekup, e dishon të në bench dhe i shoqëron të deri ke ura e jonë, deri ke ura e të pelenës aty, aty do i mershin të nëzirnin dhe të depozitonin në ashtu, pas të i vishin makinat dhe i shonin në në minjerë, ishin këto travesat e bate për banin. Edhe te pelena ishe shumë eftoft, kishte akull, vazhdimisht. Edhe ishin 3-4 shokta, i hedhin drut në lumë, edhe i merte lumë, këto i shoqëronin, dhe ashtu, gjatë kohës që ishkën ashtu, së shgesin do drut, gesin në një rënjë aty, edhe njëni prej këtyre merë një dru dhe po e shtynë të atë që të dilte dhe teste. Ky nën oficeri e shef ashtu edhe ky një shqelë mi e pëti edhe hedhë në ujë. Po ujë ishte të merë, janarë, akull ishte nga gjitha krahat. Futët e atje, më në funin, nëzirat të drurin e njësë, kur delë, mas disa minutash, i ngrinë gjitha robat. Se ishte ashtu. I kënë gjitha robët, më vonë, nuk merë të më afrim këj. Po se, u vdish, kesha se qushin kesh këte, kesh grimësi. Po se, vdish. E marrin, një arrel, ashtu i bënë, sajojnë një, ashtu. E binë, po vinë shumë vonë. Natën, erë ato. Më lemërën mund që i hajde hapë morgun, për të futu një të vdekur. Shumë në veshtu, Evrana, Vdica, këtë unë, edhe shkoju në atje, kur shiko, e majnë atje ke vërgo që e shumë, kjo gjithë robat të akull, kështu të ngrira, në akull e shumë. I thëmë unë, merë jetë ashtu e më guzhinë, se ka betë ajo shpuza ato të guzhinës, e është groft, ta shkrim njëherë, pasi ta morim të fusin në morgë, e marim, edhe shumë atje, edhe unë, Kedera, këto shokët e vetë, po rrinë atje, të e futin mes dy zjarëve kështu, e filloj të shkrinë robat, kur ki fillon një gërk në ashtu, se bon ashtu, këta, unë gjallë kësi, unë gjallë jugatë, u tremën, me vrapë shkoj, unë e shikoj, fillon kësi i ponon të zemra. Të gjithë për të vdekur e kishin këta. Futje me vrap një një batanie, aty e bje një femeri, atje disa sërru me glikonata jo të ipshin një temperaturë shumë të madhe gjithë trupit. Bërmurë më te për ka qenë kështu, dhe kur shiko, unë gjallë keqi. Më kujtohet një djallë shumë i bukur, një Alikasa në Elbasani. Ta këshin shku një skuadër në Luzat, ishte një fshat atje, atje flenin, atje rrinin, me disa kasollet të prevëzura kështu, edhe banin dru atje, depozitonin dru. Kje është ngitur në mëngjes, si zakonisht, që i greshin për të derruja, për të ashtu. A dire, sa ka dalë këtu kë ashtu, një nga këto të komandës PAM vdekur. Aty ka pas disa aksidente. Aty kishë qenë ushtria italiane. Ikur këta, mbetur minat të mëdhaja, e gjyllet të vogla, të mëdhaja. Këto të mëdhajat, edhe sot e kësaj dite, më kujtohen edhe shumë veta i kujtohen ashtu, i mërshin nga dy veta, njëni këte, njëni atje, këto gjyllet edhe i sivosnin si tur drush. Pas një gjotë keqë. Mi po ishin disa që ishin metë në tokë. Të ishin vogla disa, ashtu mërtajet vogla. Ato, po të zhvidoseshe, metë është një, e bëshë si gotë. Edhe përdojnë këte për gotë ujë. Edhe, ose, kjo që i nodhin në rast, ose mund të neshe një zermë aty, dhe aty është vëra, e oma me shalës, nuk e ma e menë, edhe një nga këto mullë osmonit një djallë 3 vjeqë, 5 vjeqë, nuk e di se sa ishte të vdekur nga këto minat. Një
Gjin bardhoku, i moshuar ki, merë një prej këtyre dhe në kohën që po e zhvidhoste, ti hithë të kapsullën e hithë dhe marë të këte për gotë. Plasën ajo, atë dit ishte një komision në kamp, komision për punë. Kush të ishte jaftë për punë, kush e regjistronin, të tjerët i marrin aty. Aty ka qenë dhe doktor Zhusti. Doktor Zhusti kishte makinën e dispanceristë, po jo makinën e madhe, kishte një makinë vogël, ambulanca që ushin dhe këto të vogla. Edhe gjatë kohës që ne po bëshim këto vizita atje, kur e bie një me një batanie, një mostër, sa ishte atje, se nuk shikoj atje, sa ishte. Bulur, unë e ri, nuk ashtu, mi grehet kë doktori më bërtet, kë Luka, po ashtu, po dhe unë e sa dy bëjë, thashu, më bëjë vetë, që sa të themu, e murim gjoja, fshi këte, bëjë këte, hithë ashtu, po nuk, gjithmonë, për të vdekur. E më shtëllën me ca sharqaf, në këtë kohë vjen prokuroria e Tepelenës. Vjen atje, e shofë se në këtë kohë po bëjmë në ashtu, i thonë Zhustit, meren makinë tashi, sa të edhe vetëm dega, nuk ishte as partia, ashtu vetëm dega. Së ndonë të, i thonë, jo po, shkonë, ma i ki, për të vdekur ka, për të vdesë atje. Ja, të shëllë raportën, nuk e duhëm raportin, merë në ambulantës të shi, si që kini, e shkon. E nese, e murën, ashtu si që ishte, në këtë kohën që del, e përcollëm në ashtu të për e fushin makinë, kishë një kunatë, e që ushin mrikë, pa ato i thonë mrekë, nuk i thonë mrikë. E i thotë, thuj mrekës të morë racion në buksë. Ne, ne dinim që ai momente për të tek, ashtu, o shatha, shatha, ljere shatha, kushtë beson të shatha, e ashtu, e shua. Prit një dit se lemronin të Gjirokastër, si, ka vdekur, ose ashtu. Prit një dit të morim ashtu, më thonë këtë komandës, mos ka arë në infirmeri, por nuk vjen infirmeri pa arë në komandën, se ashtu. Mas dy mujësha, nuk e di se sa të themi, ku shikojmë, lemrojnë një infermeri, delë mërë një barele dhe tisa ato sanitaret, barin një të smurë, ke komanda. Kështë arë një maqinë dhe e kështë lënë aty. Ku shikojmë atje, gjini, gjinë bardhoku, pa dy kamët, pa dy duartë, pa sy, pa veshvet, një trungë atje. Të flasë për rafit e policisë, është, kemi pas një kapter selfon. Kapter selfo, një njërant ishte, shu pa shkollë, një puri shkurtër. Qefi atia ishte që të rrifte, të torturonte. Duhet ishe shumë i kujdeshëm, të pak të në mësirrije për balë, se të gjunte me këte majën. Kjo që tash ishte hekur. Edhe ku të gjunte këtu? Në momentin që gjunte, nuk kishte njeri që nuk binte. Do binte në vend. Dhe ja kishë mësua që bëshin sështë nuk i rinë pakten për balë. Aj, pas një shkak e bërë të këtu. Si do mos dilte në vitën në apel. Apelin e mëgjesit. Apeli ishte në orën 5, në verë qoftë, dimër qoftë, në orën 5 mëgjesit bëhe. Në qoftë se në një vonohej. Ose ishte smurë, nuk ishte mërësi, a i torturohi nga gazerba e dhe sa shkonte në komandë, se të shkonte ashtu, a i do hiqi zvarë dhe me shqelma. Njëri e tërë heqte zvarë në këto, tjetëri e gjumëte nga mrapa. Po zvarë, jo kështu, këto ishin. Kurse më kujtohet një rast tjetër, kujdes me këto se kishe shumë në të ko, ishin të rralla këto smunjet që jënë sot. Ishin këto epilepsit. Kishte gra që kishte ashtu, kishte dhe burra.
Kishte një hasije, hasije, më kujtozi sot e kësaj dite, ishin nisë për në punë, mas i kalojnë Veliqotin, kësaj bie Smunja Tokës, po kur bie Smunja Tokës nuk e di nëse këni parë, ato hidhen për pjetë ashtu, dhe ajo hidhi për pjetë, tetar kameri, me sa mundeshte në shqelma. Me sa mundeshte, po jo kështu, se ishte më kështu, po me maje. Vjen në një moment që edhe ajo e bën, ajo bie, kur mi po bie, ju thot, len dy veta atje edhe nisën punëtorët, se do nisën punëtorët, ishin rresh punëtorët, se punëtorët shkonin rresh me polici. Edhe vjen vete kjo, vjen vete, po kjo zgrej do të më. Dhe më thonë, e lirodë Smunja, po nuk vjen ashtu. Po si e bën e kjo e bën, e mërin këta këto dy i shoqet, e aty në rrugë, fjen një makinë, a mon në një moni, ishte një makinë në ngarkuar, nuk e ditë, nuk të kishë njërës të mi në atë kohë. E ven në atë makinën, e bin diri aty afrë, se aty kalon të rruga aty, jo diri këtu dhe e bin, unë e shkarkujnë aty dhe ma bin aty. Kur shiko, është që shikoj aty, unë të rëmaksa se pa eksperiencë, ishte bo këtë homatoma këtë ështu, si kur në gjithru se shfarë Smunja është kjo. I shofun këto dy që ma përun, po kjo, kameri, thaj. Po si, kështu, që ati bëje. E morë me të ftofta, me të ashtu, e bëje, këne për te, aty e shkoj, ke i thëmë doktorit, i thëmë këtu. Veri në jodja në gjë ashtu, thaj dhe me të ftofta, që ati të bëjsh ashtu. Nuk e di, një muaj dit, nuk vajti që u ullën ato, dhe trupi u bë, këti zi, nuk duke ma ashtu. Dhe du t'ishe shumë nuk i deshme, ato që ishin me Smunja Tokë, bili imanin shokët që t'mos binin, sepse pësonin të njëtën ashtu.